Dhe nëse morëm dhona të dhonat zyrtare, pa. edhe shumë sektorit publik, del që Kosova, edhe du të me bo dhe nj, një spjegim, që se këmë po, dheri tash, du të me folë për poga neto. Se paga bruto, nëse merët paga bruto në Malzi, edhe në Kosovë, është dalim shumë i madhë. Që i bje? Se nga rkesat në Malzi, në vene tjera të regionë në Sërbi, janë shumë të mdha, se pagun shumë kontribute. Ndërso në Kosovë, nga rkesat janë shumë të në pogë. Se paguhet vetëm tatimi që është maksimal, i përshkazun po maksimal 10%, edhe paguhet të kontributet nga punëtori 5%. Këtu janë nga rkesat në pagën e Kosovës. ndërsa në vendet sa këtu me shkonë dherin 50% nga rkesa kontributet dhe tatime. Po, për kjallë, po, edhe del që Kosova ju që qëndron ma dopë se regjoni. Për po përket, pagës në të është mbi regjonin e pa lugarit rritin e fundit që do të ndodhë që ma, mund të ketë një krasim? Po mund të ketë një krasim e marrëm për shembol pagën në sektorin publik, pagat neto pa rritje se kja kalon. Kosova është ma lartë se Shqipëria, është ma lartë se Macedonia, është ma lartë se Serbia, është ma lartë se Bosna Hercegovina, është interesant ma lartë se Bulgaria që vendi bëjes, edhe është ma lartë se apo për aferësisht atët me Rumanin. Thënë, nuk është Kosova që nuk ka nevoj mu përmisubu gjendja, nuk jam une që të thonë që nuk ka nevoj për ma shumë, po nuk jam i pajtimit që ne me ngrit mosën e pagam në atë nivel, me pru venin në një situatë kur nuk ka mundësimi kërë pagesat, ose me thonë, po, në gjitha të atimet për i morëm, po i përdorëm për paga, nuk ka investime kapitale, nuk thejen taksat të taksa pagusi për mes rrugve, spitaleve, investime në ambjent dhe qështje tjera, po, kryshështë, i kem paga edhe transferës sociale edhe pjesën e investimeve kapitale e sjedhëm në nivel minimal.